Sicienii... Sicienii filoni mrapsh. Ku shkon? E bra... Më më mirë se kam me ju, se ju desë nga njërë tu për para keni ardhë. Unë po them, unë po flasë. Unë po flasë për ata tjerët. Që... Sepse kur të puno menja mrapsh, gjërat shkojnë mrapsh. Dhe është e habitshme. Është e habitshme që akoma duhet diskutu sot kjo gjë. Është e habitshme. Që akoma ka njerës këtu, në Kavaj, që e vën akoma në diskutim. Nuk do ta shohësh me sy Edi Ramën. Ke më e thjeshta në botë. Është më e thjeshta në botë. Fik televizorin. Fik televizorin. Nuk do shohim me sy fik televizorin. Nuk e shef dot Molalin se të del ditë nat televizor. Thyë televizorin. Se këtë, me këtë jeni ratë se kështë dhe lasë televizor. Po ama, të shkosh për të ngarku dru, edhe të kesh alamet gomerës këtu, si puna jonë, edhe të marës qenë, që të ngarkojnë drut, kjo nuk bën vaki se qeni së ngarko të dru. Dhe në vënd se të ngarkojnë drut, edhe të hashtë dhe në i kafshim, pastaj. Kjo është historia e thjeshtë. Kush i ngarkon drut, e kush i qon drut në vënd. Për këtë është vota. Për këtë, popullit i thonë sovran. Se sovrani, mreti, me shërptor në punë. Për këtë në demokraci, kush zgjedh dhe shërptori e ati që zgjedh. Dhe aji që zgjedh, zgjedh shërptorët.